adres televizionit disa ankesa nga qytetarë për lidhje me deponinë e mbeturinave në Nikushtak. Do të thotë që ka ndodhur një rast i aksidentit si rezultat i tymit nga djegja e mbeturinave që ka ndodhur aty. A mundeni më na tregu që është gjendja aty dhe që ka planifikoni për pos rritit të sirët që e përmandët, që ka planifikoni të bënin lidhje me deponinë e mbeturinave? Të gjithë jemi të pajtimi, do në thotë që ajo deponie cila ka ekzistuar qysh më herët, do në thotë, unë si kryetari i komunës, unë e kam gjetë aty atë deponi, dhe ajo e cila është më e rëndësishme rrëdhë deponis, se Ministria Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor ka siguruar mjete për ndërtimin e fabrikës e cila do mirët me reciklimin e mbeturinove. Edhe është caktuar vendi ku duhet të ndërtohet. Në komunën e Starën Agoriçonit, në mes të komunës e Kumanovës, por ajo fabrikë për reciklim nuk do tjetë vetëm për komunën e Likovës, por do tjetë për regionin veri lindor. Do thotë nga Kriva Palanka, Kratova, Starën Agoriçoni, Rankovci, Kumanova, Likova, të gjithë do i hudhmi, do i transportojmë mbeturinat në atë fabrikë që pastaj ata do reciklojnë dhe do përponohen ashtu se si janë të paraparë. Nga ai projekt, nga ajo pako, të cilën kemi sjellë edhe vendim të Këshillit Komunal për themelimin e ndërmarrjes ndërkomunale, të gjithë komunat e regionit kemi kriju një ndërmarrje tjetër, të gjithë një drejtor atje, që do mirët me administrimin dhe menaxhimin e asaj fabrike dhe përpunimin, grumbullimin e mbeturinave. Prej atë moment, Ministria Ambientit na ka obligu si Komunë e Likovës, edhe komunët e tjera, që edhe ne të krijojmë aktivitetet dhe detyrat të cilët duhet i bëjmë. Një ndër ata ishte edhe ekspropriimi i hapësirave, parcelave të cilët i janë në deponi. Dhe ne morëm iniciativë me vendim të Këshillit Komunal, dhe filluam procedurën, i blejtëm ata prona nga ata persona privat, e njoftu Ministrinë e Ambientit Jetësor, dhe ne si komunë i kritëm ata obligime. Pastaj, pasoj faza e tretë, ku nga jo pako, Komunës e Likovës ju dhanë në disponim dy kamionat të ri, të cilët do shërbejnë për grumbullimin e mbeturinëve. Pastaj, pasoj faza e katërt, ku komunës, ndërmarrjes komunale, do thot, ju dha në disponim konta për grumbullimin e mbeturinave, të cilët u shpëndan të ata klientë, ata qytetarë, për grumbullimin e mbeturinave. Tash, në bas informacionit që kemi si komunë, nga ana e Ministrisë së Ambientit Jetësor, për arsye se ata menaxhojnë, me këtë projekt nuk menaxhojmë ne, është mirë të drejtoni edhe Ministrisë së Ambientit Jetësor, që ky projekt duhet shpejtohet në nivel regional, për arsye se jo vetëm komuna e Likovës. Thuaj se çdo komunë e ka këtë hall, këtë problem. Të mos jetë probleme tani edhe të jeta përgjithshme. Patjetër. Edhe tash janë në fazën, do thotë në bazë informacionit prapë them që në përcjellin nga Ministria e Ambientit Jetësor, janë në fazën e tenderimit ku duhet të mbillen këta deponi ekzistuese, dhe ne t'i transferojmë në qytetin e Kumanovës deri në përfundimin e fabrikës për reciklim. E tash, ne gjithçka, këtë mund, këtë përkushtim që kemi bërë, dhe në thotë, deri këtë moment, dhe besoj që janë mjetet të Unionit Evropian që i menaxhon Ministria Ambientit Jetësor, besoj që një ditë do bëhen, po ku do bëhen, këtë e kemi si problem, dhe këtë duhet të shpejtojmë të gjithë komunët. Unë iniciova edhe një takim nivel të regjioni me të gjithë kryetarët e komunave, edhe ku eftuam edhe ministreshën që nga java e arshme të në të caktojë terminin që të vjene edhe takomu edhe të bisedojmë, që kjo fabrike cila ka filluar, kjo duhet një ditë përfundojnë sa më shpejt, se këtë halë dhe kemi gjitha komunët edhe në region edhe nivel të shtetit.